Pas Kosovës, Bosnjë-Hercegovina do t'i bashkohet Minishengenit Ballkanik, iniciuar fillimisht nga kryeministri Edi Rama, por siç u pa gjatë nënshkrimit të marrëveshjes Serbi-Kosovë, shtëpia e bardhë kishte mbështetur këtë projekt në krim. Me 17 shtator, antarët e presidencës së Bosnjë-Hercegovinës do të diskutojnë Minishengenin, njohjen e Kosovës dhe zhvendosjen e ambasadës së Bosnjës nga Tel Avivi në Jeruzalem. Antarësimi dhe zgjerimi i Minishengenit u mbështet edhe një herë nga presidenti i Serbisë Aleksandër Vuçiç, i cili në një intervistë me Dnevni Avaz të Sarajevës tha se kurrë nuk do të heqë dorë nga mendimi se Minishengeni është në të mirë të gjithë rajonit të Ballkanit. Serbia dhe Kosova me marrëveshjen për normalizimin ekonomik të nënshkruar me 4 shtator në shtëpinë e bardhë në Uashinton janë pajtuar të bashkohen zonës së Minishengenit, shpallur nga Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut në tetor të vitit 2019. Më pas kësaj platforme ju bashkua edhe Mali i Zi. Deri para marrëveshjes në Uashinton mes qeverisë kosovare dhe asaj serbe, në Bosnjë nuk ishte folur për mini Schengen, kurse në Shqipëri opozita e kundërshtoi me forcë nismen dhe të njëjtën gjë bëri edhe klasa politike e Kosovës. Por lajmi mbi mini Schengenin me njëherë pas takimit në shtëpinë e bardhë ndryshoi qëndrimet e opozitës shqiptare.